Ash nënshkrua në mini marveshja mes Prishtinës dhe Beogradit për hapjen e linjës sekurudore dhe autostradën që lidh Kosovën dhe Serbin. Marveshja u firmos nga presidentët Vuçi dhe Thaçi në prezencën e ambasadorit amerikan në Berlin, Richard Grenell. Në ceremoninë e nënshkrimit morën pjesë dhe ambasadori Filip Kosnet dhe drejtori zyrës serbe për Kosovën Marko Juric. Presidenti Thaçi tha se marveshja është një tjetër hap i arritjeve të Kosovës për zhvillimin ekonomik dhe gjithashtu shprehu falënderime për administratën Trump për përpjekjet e tyre në arritjen e marrëveshjes përfundimtare mes dy shteteve të Ballkanit Perëndimor. Thaçi tha se kjo është rruga që duhet të ndjekim në të ardhmen dhe të mos mbetemi pengit kaluar së hidhur mes vendeve dhe popujve tan. Nënshkrimin në mini i marrëveshjes vjen pak ditë pas marrëveshjes arritur në Berlin për rifillimin e fluturimeve komerciale Prishtinë-Beograd me qëllim për mirësimin e marrëdhënieve tregtare mes dy vendeve. Emisari special i Donald Trump pas vizitës në Kosovë dhe Serbi tha se dy palët dëshirojnë normalizimin e marrëdhënieve në rrafshin ekonomik dhe se synimi i presidentit Trump është të shfrytëzojë ekonominë për të çuar përpara proceset politike mes Prishtinës dhe Beogradit. Dje sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo dhe ditë më parë Grenell i kanë kërkuar kryeministrit Kosovës Albin Kurti heqjen e taksës 100% ndaj mallrave serbe, duke mos e kushtëzuar atë me parimin e reciprocitetit. Edhe pse Albin Kurti ka thënë se nuk do të lë boshllëk mes taksës dhe reciprocitetit dhe se nuk do të heqë të parën pa vënë të gjitha masat ndaj Serbisë, njëjtë si kur shteti serb i ka vënë ndaj Kosovës, ende nuk është e qartë se si ai do të reagojë pas këmbulljes amerikane.